Ilnisa Meritoni dhe Egla janë përfshirë dhe ditën e sotme në debate të forta. Mes ironive, dy vajzat i kanë përmendur njëra tjetrës familjen, teksa Ilnisa i është drejtuar aktores se do të flasë me nënën e saj për periudhën e Eglës në Itali, duke lënë të kuptohet se di detaje për të nga jeta i jashtë Big Brother. Ti kush je, po flas me liderin, u shprehën ndër të tjera Egla. Unë jam e dashur e liderit, tha Ilnisa. E kujt i plas se kush je ti, unë po flas me liderin se zgjodhi publiku, u shpreh Egla. Po çfarë është vërtet metamorfoza, tha Ilnisa. Shko pyet gjyshen tënde, u shprehën ndër të tjera Egla. Në fakt, do pyes mamin tënd t'i bëj një vizit, ta pyes atë për të shkuarën tënde për periudhën në Itali, se falasaj, ti je këtu. U shprehën ndër të tjera Ilnisa duke hapur një debat tepër të madh mes tyre.